Pastrimi i kupolës së policisë nga drejtuesit e përfshirë në krime, sidomos largimi i atyre që janë në dosjet Sky ECC, nuk është vlerësuar çështje emergjente, duke shtyrë si proces në një periudhë tjetër kohore të vitit të ardhshëm. Në informacionin që pamfleti ka marrë nga burime konfidenciale brenda SPAK, thuhet se procedimet penale dhe kryepolicëve që janë zbuluar si pjesë në komunikime telefonike Sky ECC me eksponentë të krimit, do fillojnë pas zgjedhjeve parlamentare 2025. Ky vendim për tolerancë ndaj mbrojtësve të krimit nuk besojmë se ka lidhje me reformimin e policisë dhe interesin e sigurisë publike, por logjikisht është pazari i kupolës së pushtetit me drejtuesit e SPAK për të mos goditur rrjetin e policisë inkriminuar para zgjedhjeve, nga që pushteti ka nevojë të përdorë ende. Nuk është sekret fakti që pothuajse të gjithë drejtuesit e lartë të policisë së shtetit në qarqe, në drejtorinë e përgjithshme, në ministrinë e brendshme, gardën e Republikës dhe strukturat speciale janë të përfshirë në rrjetin Sky ECC. Deri tani prokurorët e SPAK dhe agjentët e BKH-s i kanë servuar mediave konfidencialisht emra drejtuesish të lartë të policisë Muhamet Rumbullaku, Neritan Albati, Dimitraq Ziu, Rebani Jaupi e tjerë që janë të lidhur me krimin, por asnjë prej tyre nuk është proceduar penalisht dhe nuk është arrestuar. Madje edhe drejtori të ri, Ilir Proda, SPAK i ka sekuestruar telefonin dy javë para emrimit, me indicien se ka dekonspiruar aksionin për arrestimin e pjesëtarëve çopja në Elbasan dhe komunikim me ta në Sky ECC, por deri tani vetëm ish drejtorit Muhamet Rumbullaku ju bë presion që të largojë nga detyra dhe nga policia me gjoja dorëheqje. Në dosjen Sky ECC janë dhe nuk po preken afro 400 zyrtar të lartë në Ministrinë e Brendshme, në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit, Drejtoria e Kufirit, Interpol Tirana, Antiterrori, Antimafia, Antitrafiku dhe drejtor policie qarqesh e shefa komisariatesh si Ermir Gërxhani në Berat. Madje këta vazhdojnë të jenë në detyra dhe do jenë edhe për afro një vit, sepse SPAK ka vendosur mos t'i procedojë penalisht para zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025, gjë që bie erë pazari elektoral me SPAK-ut e kupolës së pushtetit. Paralelisht me pazarin e mosgoditjes penale të kupolës së inkriminuar policore, në shërbim të paprekshmërisë dhe lënies në detyra të kastës së kalbur policore, është bllokuar edhe gara për drejtues të rinj në strukturat e policisë, me mashtrimin se ata që kanë aplikuar nuk kanë grada sipas funksioneve përkatëse, ndërsa ligji për vettingun në polici de facto është fuqizuar, duke mos u zhvilluar për gjithë drejtuesit, nga që pothuajse të gjithë duhet të largohen nga policia për lidhje me aktivitetet kriminale dhe për pasuritë të fituara prej tyre, por dhe ata 33 drejtues policie që kanë kaluar vettingun janë pjesë e dosjes Sky ECC.